Direkte ose invilvim të ministrës e asndonjë tendencë të tillë korruptive. Mirë, duhet të flasim tani për një proces që është zhvilluar këtë fundjavë. Si e komentoni dështimin e procesit të votimit që i hapte rrugë shkarkimit të kryetarëve në katër komunat veriore e që lista serbe bojkotoi këtë proces? Unë nuk do e quaja dështim, unë do e quaja sukses, sepse Kosova në kuadër të mekanizmave të saj demokratik ka ofruar gjithë infrastrukturën ligjore, ka ofruar gjithë infrastrukturën demokratike, ka ndihmuar edhe në aspektin financiar që të realizohen mundësia që të vjenë në shprehje vullneti qytetar në raport me procesin zgjedhor se tërheqen apo jo të kryetarve aktual. E jona pra ka qenë që të krijohet e gjithë infrastruktura dhe mekanizme që vullneti qytetar të vjenë në pahë. Në anën tjetër, përveç që ne kemi të reguar një veprim institucional dhe cilësore demokratik, mendoj që është përfaqur dhe agenda të cilët tentohet të shtyhet nga politika sërbe dhe përmes palve të cilët i kam për të përfshirë në këtë ras në politikën e tyre në Kosovë, si kurse lista sërbe, e cila nuk ka agend tjetër për pes agendës pra destruktive edhe destabilizuse të cilët u padhen në fond në proces. Dhe besoj që edhe si përgjigje jonër, po edhe e përgjigjen ka partner tonë, qoftë ambasada amerikane, qoftë ambasada britaneze, qoftë ambasada gjermane, e dhanë edhe përgjigjen e tyre, që kjo ishte një mundësi humbur për ata qytetarë që të thonë për avullnitin e tyre në raport me kryetarët aktual, apo me mbajtjen e kryetarëve aktual, mirë po gjithashtu edhe që puna kryetarëve aktual duhet vazhdoj tutje. Unë shoh që ka sukses, sepse nuk u është lënë vakum institucional, nuk u është lënë pra vakum të cilat do të shkakton të pastaj disbalancë ose turbulenca ose aspektet e tjera të cilat e pengon mirë funksionimin, është treguar karakteri jonë institucional dhe demokratik, gjithashtu është përfaqur dhe tendenca e tyre që cilat nuk ka të bëj me përfaqësimin e mirë fillt, mirë po ma shumë vetëm për vakume institucionale, bojkote dhe tendenca të tila destabilizuse. Por, ju në vazhdimësi, si qeveri, si pushtet, kini thënë që lista serbe po e humë bështetjen për krajën e qytetarëve në veri të vendit, por mos dalja e qytetarëve në këtë proces me thirrjen e listës serbe bëri e demantoi themi edhe qeverinë e dëshmoi të kundërtën zonja Satov se qytetarët atje e dëgjojnë listën serbe. Ne nuk mohojmë faktin që mund të ketë edhe elemente edhe shantazhi, edhe kërcënimi, edhe le të themi edhe organizimi të tyre, mirë po ne përmes një procesi shumë të drejtë, demokratik dhe ligjor, tentojmë që të ndihmojmë një procesi, i cili është proces pra në rrethanat e tilla, që qytetarët të organizojnë komunitetin e tyre dhe të kenë mundësi që ta shprehin vullnetin e tyre, sepse ne këtu pam një shkëputje. Pra aty pat një proces të vullnetshëm në raport me nënshkrimin e peticioneve. Mirë po gjithashtu pam edhe një imponim edhe thirrje qoftë edhe politike, e besa ndoshta edhe me elemente kriminale të cilat imponojnë një rrethan tjetër për këta qytetar, e cila pastaj e lën një rrethan tjetër të krijuar tashmë të cilat duhet vazhduar tutje me rrethanet e tjera. Pra, kryetarët aktual ta përfundojnë mandatin deri në fund, apo jo, deri në nëntor 2025. Tashmë është çështje e mbyllur, këtë përveç që kemi rikonfirmuar ne, këtë faktikisht e tha edhe ambasada amerikane, e tha edhe ambasada gjermane, që kryetarët aktual vazhdojnë edhe morën atë se që ka dëshën. Por kështu nuk mendon shteti i Francës, pikërisht presidenti francez Emmanuel Macron, ka pasur një bisedë telefonike sonde në mbrëmje me kryeministrin Kurti dhe ka kërkuar pikërisht që të ketë zgjedhje të reja.